Të bësh politikë me vrasjen dhe me një rast tragjik, ju lutem mos më ndërpre. Ju lutem, duro deri në fund, duro deri në fund se sa kam filluar, duro deri në fund. Dhe të bësh, të bësh retorikë, të mundosh të kapitalizosh politikisht, të kapitalizosh politikisht mbi vrasje, mbi kuf, është është e rëndë. Akoma nuk janë bërë shtatat e para. Keni, keni përgjegjësi, keni përgjegjësi, keni përgjegjësi për gjithë gjuhën denigruese që keni përdorur ndaj gjyqtarëve, ndaj prokurorëve. Nga daljet në ballkon që keni folur, e keni sharë e telendisur, spaku e skrapi e tjerë tjerë, të hënave çdo të hënë me gjuhën që keni përdorur ndaj prokurorëve e gjyqtarëve atje. Nga Altin Dumani, Altin Troplini, Dum Dum Zamani e gjithë këto që keni përdorur. Këto janë gjithë akuzat dhe gjuha e urrejtjes që keni, keni ngjallur ndaj gjyqësorit. Dhe sigurisht që normalisht do ndodhin këto ngjarje të tilla. Sigurisht që keni ndërsye ato militantët tuaj, patjetër. Dhe edhe nëse mos bëj zhurmë, mos bëj zhurmë, mos bëj zhurmë. Mos bëj zhurmë. Unë flas këtu si përfaqësues si mbrojtës i institucioneve të drejtësisë. Dhe ju keni qenë këtu gjithkohës.